Me dita, edhe një herë të ndërruar, unë kam dërë të posaqëm që këtu në Tuz, në Malësi, të bëjmë hapjen e zyres koordinuese të Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Maltezi për Malësi, Tuz. Dua të falenderoj posaçërisht zotit ambasador të Republikës së Shqipërisë, zotri Filo, zotit Gjemaili, profesuesi ambasadës së Kosovës së Shqipërisë, zotit Kajoshaj, dhe të gjithëve juve të pranishme që së bashku me ne në një mënyrë solemne, modeste, të bëjmë një inaugurimin e zyres, e cila është vetëm një ur lise në mes të Këshillit Kombëtar Shqiptarëve dhe popullsisë shqiptare në këto treba. Si që ti Këshilli Kombëtar Shqiptare ka hapur zyre koordinuese edhe në Plav, në dhjetor të vitit të kaluar, edhe në kushte të vështira ekonomike, sepse finansimi i Këshillit Kombëtar nuk është në nivel të cilat mund të ndihmojnë që organizimet tona të jenë më të suksesshme, por besoj që me ndihmën e projekteve të ndryshme dhe të bëjmë që edhe këtu të punësohet njëri në një afat gjatë dhe kjo zyre të jetë zyre cilat të të njësë iniciativa, por të bartë projekte, të të luftoj për mbrojtjen e të drejtave dhe të ngrisë nivelin e të drejtave të cilat ne si shqiptarë në Maltezi i kemi, për të cilat sigurisht çdo herë duhet të kërkojmë më tepër, më shumë, sepse si popull autokton kemi zhvite të ndryshme, por qëllimi jonë kryesor është që në këto treva të zhvillohemi, të gëzohemi familjarisht, në mënyrë profesionale dhe të jemi pjesë integruese e shtetit i cili duhet të çmoj rezultatet dhe arritjet tona që i kemi kontribuar për qoftë pavarësimin, qoftë për demokratizimin dhe qetësinë në shtet. Edhe njëherë ju falenderoj që keni ardhur këtu dhe besoj që kjo zyre do të jetë edhe për qoftë ambasadën e Republikës së Kosovës, ambasadën e Shqipërisë në Maltezi, por edhe gjithë individëve, qytetarëve të Maltezisë, e vizituar e mirëpritur, dhe do të jetë në shërbimin tuaj. Faleminderit.